Dua që kamera të bëjë zoom këtu, të lutem. Ok, po kjo nuk ka lidhje me vaksinën. Jo, ka shumë lidhje pikërisht për temën, sepse po na spërkasin nga ajri një herë 4-5 ditë me pluhura dhe me lëndë që nuk ka dim për mbajtjen. Dhe nga këto, na vjen nga hapësira, nga ajri na vjen ndotja. Po ç'është doktori? Do të thotë doktori fare, se as pak ti kërkoj në YouTube. Policia mjek, si po mendon ti aq shtat me bie tuaj? Si po mendon, more? Si a fut kot? Sa thot kënë? Po ja fut kot, thot i meri, me këto deklarata që të bërë. Nësë kemë dhe sa vaksinat tjera, ti si ja fut kot, unik. Shiko, i meri duhet vlerësuar, sepse ka patur humbje personale. Ti ka që në bërë teori paspërati dhe paspërati. Nga gripi dogdesin, janë vdekur dhe dogdesin mire njërës. I meri thot, për sa koj që të pare që do të vaksinohen, do t'jen mjekët, ushtria dhe... Jo, jo, duhet t'jen qeveritarët, pasaj qeveritarët do të pare të mjekë. Rrugëve, kjo është pandemi, doktor. Mos na gënjeni me sy hapur. E pesë klasë shkolli kemi bërë. Nuk është kështu. Avokat, rrugëve s'ka po vdesin jetë, po vdesin njerëz çdo ditë. A bani pyetje të dhëna statistikore, tregojnë që nga grip i sistemës kanë vdekur shumë herë më tepër nga ky grip. Këto si të marrë me një pyetje të shkëmbë kjo. Shumë saktë. Shumë saktë. Jo, shumë saktë. Jo, ta thon doktorit, ta thon doktor, kurse ka se ti nuk je doktor. Me gjithë respekti. Avokati, unë bëj. Jo, dakord, jo, vazhdoj. Bëja atë analizën time logike. Analiza ime logike shumë e thjeshtë. Nuk është çudi që fatalitetet në gripet stinore të jenë më të mëdhaja se sa në rastin e COVID-19, pra të 6 retroviruseve që njëf bota. O, është kështu apo jo? Se nuk është çudi është... Jo, nuk është fare çudi që të ketë vdekje më shumë dhe në gripet stinore. Problemi është që gripi stinor bën endemi dhe epidemi. Në rastin konkret, ky është për herë të parë ky mutacion i retrovirusit që nuk kap ADN-n, pra nuk hynte viruset, po kap RNA-n. Dhe replikimi bëhet aq i madh sa infeksioziteti i retrovirusit të rast COVID-19 kap në të vërtetë gjithë botën, nga Japonia në Amerikë, nga ishut Faroe në Argentinë, nga Brazili në Kanada, nga Kanadaja në Rusi. Pra, pandemi do të thotë infektim i të gjithë popullatës botërore në të njëjtën kohë, cikël i cili përfshin një periudhë kohore. Po kusaj që s'ka ndonjë grip atë tjetër këtu më të bëhet kështu. Në datën 15-16 mars, doktor Pipero tha deri 14 ditë tha do rim brenda, pastaj do hapet, se ikën virusi, pastaj shtyn dhe 14 ditë tjera, pastaj dhe një muaj tjetër, pastaj derisa na sillën këtu ku jemi. Dhe do na çojnë në mtutje, do shtrëngojnë punën për maskën, siç nuk na shërbejnë në për lokale të ndryshme, thotë vur maskën pastaj hajde. Pastaj do shtrëngojnë për vaksinën, po s'bëre vaksinën nuk të shërben, nuk të vë policin ai, po ai të pa vaksinë nuk të shërbej. Dhe pastaj një pyetje, çfarë interesi ka doktor Stojku që ka gjithë këto vite që investon në mjekësi. Pyetjen bëja doktor Stojku, jo mua. Për Stojku, ju e ngrini një avokat. Unë kontestoj atë që do doktor Stojku. Si valet e detit.